Mir de tașuna. Rita. Ce e că ne-am din? Eri. Nelo. Clevi. Clevi. Lexi apo Nexi? Lexi. Lexi. Jimmy. Dhe Jimmy. Pa i mrapa. Fabiano. Fabiano, apo si e me futbolin di? Nuk është me këta. Me se mirë një quna? Me futbol? Kush është më i miri? Po, po më i miri, jo, u e di që jeni 5 të miri. Ai me të kuqe është, e? E votuat, po? Në shkollë veni? Po. Në që klasë? Tret klasë. Të gjithë në tret? Po. Kush është më i miri? Ta. Tret. Ore, po një vënd ka më i miri, nuk hip një dotë, më dhe si autobuzi, kush hip në vënd parë? Ti e prap. Edhe më i mirin futbol dhe më i mirin klas. Oh. Ah, më shumë për të cekse dhe kevi dhe unë një më të mirë. Gjithë të mirin. Bravo. E i ka një. Shëndet. Shëndet.